Pesë maj si vjetëm na gjenë në një situatë disi pasakont, është hera parë ndoshta në harkun e shumë dekadave që 5 maj përkujtohet me pjesëmarrje fizike të pakët të njerëzve, por nga ana tjetër besoj fort se ne sot jemi këtu shumë herë më tepër përmes pranisë tonë shpirtërore. Besoj që këtu është e gjithë policia e shtetit, janë gjithë shqiptarët që nderojnë sot heronjt e tyre. Dhe ne kemi nderin që të përulemi para veprës, para sakrificës së punonjësve të policisë shtetit, 224 punonjësve të policisë shtetit, të cilët dhanë jetën për të plotësuar misionin e tyre të lartë. Me këtë rast i kam shprehur mirënjohjen më të thellë të gjithë familjeve të dëshmorëve të dhëut, pra të familjeve të punonjësve të policisë shtetit që kanë dhënë jetën kryet detyrës, si dhe kam shprehur dhe shpreh angazhimin tim të policisë shtetit, Ministrisë së Brendshme për të punuar me të gjithë intensitetin dhe me të gjithë përkushtimin që vepra e tyre të vijohet më tej nga brezat e sotëm të policisë shtetit, në mënyrë që policia e shtetit të prodhojë më shumë qetësi, siguri dhe kushte normale për jetën e qytetarëve dhe kurrë mos të kemi sakrifica të panevojshme nga rradhët e policisë shtetit. I përjetshëm qoftë kujtimi i dëshmorëve të atdheut.